Lepusha është një nga destinacione shumë të preferuar gjatë gjithë vitit. Në çdo stin ajo mirëpret vizitor vendas dhe të huaj, të cilët shijojnë ajrin e pastër dhe bukuritë natyrore. Lenader Çekaj, pronari një bujtine në Lepush, thotë se këtë sezon ka patur mjaft vizitor, edhe pse ende ndihen efektet e pandemisë. Ka kanë pak më avash se vitet tjerë, por te grupet e huaj apo te turistat e huaj, në grupe ka kanë pak më të vogla grupet se vitet tjera. Ato që kanë më shumë inkurajim për marrë apo diçka, kryesorat që janë për marrë, janë për me ecë, për me pa se çka ka Lepusha. Jo vetëm për marrë, për i drek apo për vënet apo për me ikë. Pjesa më e madhe që duhet për marrë, janë për me ikë, për me dalë si, për me pa se çka ka Lepusha. Turistët e huaj mahniten nga bukuritë natyrore të Lepushës, por nuk mbeten pas as pushuesit vendas, të cilët kthehen atje her pas here. That was the first night we came here pretty late. Është dita jonë e parë në Lepush. Ne kemi menduar të bëjmë një shëtitje bashkë me fëmijët. Do të qëndrojmë për 3 javë në këtë vend, ndërsa do të lëvizim në destinacione të ndryshme. Ndoshta do të vimë edhe vitin tjetër në verë dhe do të bëjmë pushime në det dhe në mal. Jo, unë jam këtu me pushime, po gjithmonë ndihmoj këtu familjen sepse unë di, s'mund të menaj pa punë. Edhe ata këtu kanë të për punë edhe jo. Për ne turistët është bukur, a kupton, është një vend mrekulli, është me ajër pastër, është freskët. Lepusha ndodhet rreth 90 kilometra larg qytetit të Shkodrës. Fshati është vendosur në një fush që nga njëra anë rrethohet me kota, ndërsa në anën tjetër me maja të larta, pikërisht aty ku ndahet mali i zi me Shqipërinë.